Lediana Prenka ndodhet në Gjermani. Ajo ka publikuar një foto e cila ka lënë fansat me gojë hapur. Një foto të cilën Mevlân Shaba e ka publikuar disa kohë më parë kur ai ka qenë në Gjermani. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Mos vall është po e njëjta foto, ose mos vall, Lediana Prenka ka qenë në të njëjtin vend që Mevlani ka qenë. Mos vall ka dashur të tregoj diçka Lediana me këtë?